të qarkullosh me makinë për qytetin e Lezhës ose të gjosh një vend parkimi nëse nuk e njeh qytetin, nuk është diçka e lehtë. Problematikat janë të theksuara në zonën qendrore të qytetit për shkak të tendencës për të qëndruar e parkuar në këtë zonë. Kaotike është situata brenda lagjeve. Trotuaret zaptohen nga automjetet, ndërsa qytetarët lëvizin në rrugë. Rrugë e kryqëzime të papërshtatshme dhe mungesë theksuare sinjalistike janë shqetësimet kryesore për policinë rrugore, e cila siç pranon drejtuesi sektorit ka mungesë efektivesh për të mbuluar çdo zonë.